Njënga konkurentet e më të forta në përputhën të këti edicioni pa dyshimin më të vogël është Brënë Shemsho, i cili është ndruan në krye temën e medjave sociale për thua se gjithë dit. Brënë, si duket ka një qështje të pasgjithur me Salvisës dhe Mikeles, i cili është sharuar në përputhën Prime. Ndërko, përputhja nuk një konkurencë. Konkurentë janë ata që po e bëjnë këtë show televiziv, kaq të ndjekur nga të gjithë shqiptarët në përbot. Sa punë me autorja e përputhën, Olca Muhameti ka bërë me dje se do të diskutohet treqja, Mikela, Brono dhe Alvisa. Ajo ka ndonjë një Insta story ku shkruan: Mikela, Brono, Alvisa. Sot, sqarohen disa çështje në përputhën Prime.